أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falëndërimet dhe mirënjohja takojnë vetëm Allahut, Zotit dhe Krijuesit të gjithësisë. Paqja dhe mëshira e Tij qofshin me të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e Tij, mbi familjen e Tij, pra familjen e Profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi gjithë ato që ndjekin rrugën e të dërguarit Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Vëllezërit e nderuar, siç e dini, jetojmë në një kohë ku shumë nga njerëzit kanë probleme të ndryshme të jetës së kësaj dynjaje. Sigurisht, një pjesë e tyre ka stresa, një pjesë e tyre ka probleme ekonomike, një pjesë e tyre ka probleme familjare, dhe kështu një pjesë e tyre kalojnë deri në fazën e depresionit, të frutës, të stresit, dhe mundohen që të gjenë kurim, duke shkuar tek mjeku për të marrë ilaçet e duhura apo këshillat e duhura rreth kësaj smundje që ato i ka kapluar. Një pjesë e tyre në mos përballimin e këtyre smundjeve të zemrës mra, dhe që nuk gjejnë kurimin e duhur aty ku duhet, mundohen që ta përfundojnë jetën e tyre me vetvrasje. Duke menduar se në këtë rast shpëtuan nga hallet dhe problemet që ata kanë pra këtu në dynjë. Shpëtuan nga borxhet që mund të kenë marrë, shpëtuan nga smundjet që mund t'i kenë kapluar, shpëtuan nga problemet familjare apo problemet e papunësisë apo çfarë do të qofshin këto lloj problemesh. Por faktikisht realiteti është mjaft i hidhur sa ai i cili vret veten ka dënim tek Allahu Azza wa Jalla. Këto njerëz që trokasin në dyert e mjekëve, qofsh ato mjek, cilët janë, domethënë, mjek që kanë mbaruar shkollën, edhe kurojnë me ilaçe, apo në dyert e atyre cilët gjojë quhen mjek që kurojnë me mjete të tjera si magjia apo çfarë ka lidhje me këtë gjë. Ti kishin lënë të gjithë këto rrugë dhe ti ishin drejtuar tek rruga më e shkurtër dhe më rezultative. Ajo rrugë që i nxjerr ato në selamet. Me kuptimin e fjalës, ajo rrugë që ia jep atyre kurimin e duhur, çfarë do të ishte bën? Do të kishin shpëtuar. Do të kishin kaluar streset e tyre në këtë jetë shumë më thjesht. Do të kishin zgjidhur ndoshta hallat e tyre. Po të kishin drejtuar tek ai i cili ka çështjet në dorë Allahu Azza wa Jalla, do të kishin gjetë rrugë zgjidhje. Mirë po, si shdihet, nuk mundet që gjithë drejtohen të kallahu për arsye se e kanë haruar ata dhe i ka haruar të Allahu. E haruan Zotin dhe Zotin haruar ata. Nuk ja jep ata mirësi që të thehen të kaj. Mirë po, shumë njërë se kanë arritur të thehen të këzotit të, të mbështetet të kaj, jo ka vënë këtë mirësi, jo ka qëtësuar zemën. Këto lloj smundje, vëllezër të nderuar, janë smundje të zemrës dhe smundje të mendjes. Nuk ka më mirë për një person i cili e gjen kurimin e zemrës. Dhe kurimi i zemrës gjendet vetëm me përmendjen e Allahut Azza wa Jalla. Allahu në Kur'an na ka lajmëruar edhe thotë, pra në Kur'an ku na thotë: "Udhkuruni yadhkurkum wa shkuruni wa la takfurun." Më përkujtoni mua, që unë ju përkujtoj juve. Dhe vetëm unë falenderoni për ato mira që ju kam dhënë, dhe askush tjetër s'ju ka dhënë, dhe mos më bëni më shok, ortak.
ku të falëndroni dhe ku të madhëroni të lartësoni. Allahu Azza wa Jalla thotë Kur'an: Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. A nuk qetësohen zemrat e njeriu dhe gjenat qetësinë e duhur dhe adhurimin e duhur me përmendjen e Zotit, me përmendjen e Allahut Azza wa Jalla. Shembulli ati i cili e përmend Allahu dhe ati i cili nuk e përmend Allahu, vëllezër të nderuar, siç na ka treguar neve profeti jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është si shembulli i të gjallit me të vdekurit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: Mathalul ladhi yadhkuru Allah aw mathalul ladhi yadhkuru Rabbahu wal ladhi la yadhkuru Rabbahu mathalul hayy wal mayt. Shembulli ati i cili e përmend Zotin e tij Allahun e Zotit. Dhe shembulli ati i cili nuk e përmend Zotin e tij Allahun, pra Zotin e tij është Allahu, Zoti jon, është si shembulli i gjallit me të vdekurit. Kështu e ka krahasuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për arsye se zemra e tij ka vdekur. Nuk është e gjallë. Dikush mund thotë edhe ai i cili nuk e përmend Zotin, ai jeton hecën, han, pin, jeton, ka familje, po, po është shumë larga ti cilë e përmenda Allahu në zogjet, dhe në zemrë ati ka vendosë Zotin e ti. Me përmendin Allahu në zogjet, që të sohën zemrë, që të sohët shpirtë, sa që pejgamberi se në Allahu së dem, në këshillon neve ka përmendin Zotin ku të qirë. Po që të ashtu atë Allahu në zogjet në shumë e shumë ajetë kërënore, neve në kërkom që ta përmendim ata, Allahu sa më shumë. Sot nuk është qëllimi që ne të shpjegojmë format e dhikrit, për arsye se format e dhikrit, pra format e përmendjes së Zotit janë të shumta. Dikush e përmend atë me namaz, dikush e përmend atë me dua, dikush e përmend atë me vetmin dhe i qajë syt, por unë sot inshallah do të përqendrohem te katër fjalë të mëdha, të cilat dhikri apo përmendja e Zotit rregullohet rreth këtyre fjalëve. E kam sigurt dhe ati që gjithë ju dini këto fjalë. Këto fjalë ka shumë dhaja pra, që përmendin, për përmendin e Zotit. Mirë po, gjithashtu jam i sigurt që shumë pak nga ne ja dim vlerën këtyre fjalëve të mëdhaja, cilët Allahu Azza wa Jalla i ka ngritur dhe i ka madhëruar këto fjalë të mëdhaja. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla ju ka dhënë atyre vend të lartë tek ai dhe shpërblim të madhë gjithashtu për atë cili i përmend këto katër fjalë. Kush më thot mu, kush janë këto katër fjalë të cilët janë më të dashur tek Allahu Azza wa Jalla? Ha? Katër fjalë. Allahu Akbar. Ahsan. Shumë i Allah ka shpërblefët mira. Këto katër fjalë të mëdha, ato që të ndëruara, ashtu siç e dëgjuat edhe nga vllai jon, janë katër. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Katër fjalë. Që do thot i pastër dhe i lartësuar është Allahu, subhanallah. Gjithë dimë sa subhanallah, apo jo? Alhamdulillah. Falëndrimet për çdo gjë i takojnë vetëm Allahut, Zotit të gjithësisë. La ilaha illallah, fjala e tauhidit, e njësimit të Allahut. Dëshmoj dhe vërtetoj se nuk ka zot tjetër të adhuruar me të drejtë, dhe kjo ka shumë rëndësi. Se shumë thonë që nuk ka zot përveç Allahut. Jo. Dëshmoj dhe vërtetoj apo them se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Pra nuk pritet adhurimin tjetër kush përveç Zotit ton Allahut Azza wa Jalla. Tjetër kush tjetër ai? Është i kot, i pavlerë. Dhe Allahu Akbar, Zoti është më i madhi, më i madhi se çdo gjë. Ai është i cili ka krijuar çdo gjë, ku s'ka qenë dhe është më i madhi se çdo gjë. Te përmendim edhe në ezanin, çdo ditë 5 herë ditë kur thirret ezani, që përmendet duke thënë Allahu Akbar, Allahu Akbar. Që ju e dini shumë mirë. Pra, më i larti, më i madhi është Allahu Azza wa Jalla. Mi po kush është vlera e këtyre katër fjalëve? Janë shumë të lehta për gjuhën për ta thënë, apo jo, që gjithë i dim. Vlera tyra shumë e madhe tek Allahu Azza wa Jalla. Në rast të parë,
unë jam munduar që të nxjerr vlerat e tyre në 10 pika. Që vinë me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë për madhështinë e këtyre katër fjalëve të mëdha. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Do të them një nga vlerat apo mirësitë e mëdha të kësaj fjale, është se këto janë më të dashur tek Allahu azza wa jalla." Dhe çdo gjë që është më e dashur tek Allahu azza wa jalla ka vlerë më të madhe tek Allahu. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba." La ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallah, walhamdulillah, la yadurraka bi ayyihinna aw bi ayyihunna bada. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, katër fjalë janë më të dashura tek Allahu azza wa jalla. Tu fillim ka përmend, ka thon la ilaha illallah, për të hadithin që u po lexoj që transmetohet nga Buhariu dhe Muslimi. Thot la ilaha illallah. Pra dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut që e meriton adhurim. Nuk ka zot që e meriton adhurim përveç Allahut. Pastaj thot Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Pastaj thot elhamdulillah, subhanallah, do të thon i lartësuar dhe i madhuruar dhe i pastër është Allahu, pastaj thot elhamdulillah. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe kjo është mirësi gjithashtu. Nuk të dëmton ty se me cilën fillova përpara. A them fillim la ilaha illallah, apo se alhamdulillah, apo se subhanallah, apo se Allahu akbar, e rëndësishme është ti të përmendësh këto katër fjalë. Dhe për këtë ka shpërblim bën tek Allahu azza wa jall, për arsye se Allahu i don këto katër fjalë shumë. Po gjithashtu, edhe pejgamberi jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka dashur shumë këto fjalë. Thot një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ashtë ma e dashur për mua se sa dynjaja dhe qëfar kanë të. Ma e dashur për mua, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se sa dynjaja dhe qëfar kanë të. Dhe kjo është Muhammed i biri Abdullah dhe dërguari Allahut që e din vlerën e këtyre fjalëve. Të na tregon neve se qëfar vlerët madhe ka kjo. Pra sy se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si që dini gjithë, nuk e ka pas vëshlidrimin apo këndë vëshlimin e ti tek dynjaja. E ka pas të ka ahireti, ki ajo që ngeli, dhe jo të ka ajo që pashitën. Ajo që e kimi sot se kemi nesër, po jo. Ndësa këto fjallë janë cilët që ndrën, el bakia, të salihat, të fanë Allah, o zhoqen. Ato fjallët e mija, dhe për të mija janë që ndrën, dhe një ditë dhe dalin para Allah, o zhoqen. Për gëzim, për qitha të cilët janë të thyër moshë, nuk kanë mundësi që të bëjnë shumë adhurime për moshën e tjitë madhe, por edhe për të rinjë, gjithashtu, kur na transmetohet neve një hadith nga Ummu Hani, vajza e Ebu Talibit, gjajës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon në Mekë, në shtrimin e Mekës, dhe e viziton Ummu Hani të plakë të vjetër, muslimane të devotshme. I ankohet Ummu Hani, thotë, ja Resulullah, u plaka shumë, nuk kam mundësi me bëj ibadetet mëdhaja. Nuk qëndroj dot në këmbë. Jam shumë e dobët në trupit. Më thuaj mua diçka që ta punoj kur jam ul, edhe të mash shpërblime tek ti. Ja Allah. Më thuaj diçka që ta bëj kur un jam ul, edhe të mash shpërblime tek Allahu azza wa jalla, më shkruat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Sabbihi sabbihillah mihat subha." Do të thotë thuaj subhanallah 100 herë. Në ditë, ashtë për ty një lojë që kur këtë shtiruar nga robëria 100 ditë e Ismailit. Ismail e dini, që ka qenë djali Ibrahimit a.s. Dhe pejgamberi ka përmend 100 ditë Ismailit, për arsye se nuk ka gjak, apo si thush, fis, ma fisnik se sa fisi Ismailit a.s. në Mekë, që kanë jetuar Mekë. Të karabë, djali profetit, profetët e vetë, djali Ibrahimit a.s. sakrifikoj jetën e ti, me kur i tha baba i ti që do të thërë bëj kurban për jetë Allah të zëvëqet, tha o babë, bakë të cilët ka urdhru të Allah, se më nuk gjesh nga durimtarë. Pra, sakrifikoj vetën për jetë Allah të zëvëqet, i cili ka ndërtuar qatën në Ibrahimit a.s. ka vdek profet. Thotë është i lojtë për ty, kur thu 100 herë ditë, subhanallah, si kur ke qëtiruar, në robëria 100 sklever, apo 100 robër, si mund të qënë që janë kapë, ato sklever që kanë qëtë në kodë më përpashme, që kishin
i trajtonte ai që i kishte bler, një lojë si punëtor, nuk jepte asgjo për vese me hangrën e ti, nuk kishte drejt, vepronte asgjo pa lejen e ti, nuk kishte drejt që të largohej pa lejen e ti. Thotë ashtu lojë si kur ti kishte dhuruar 100 sklever nga biti Ismailit, pra nga 25. Dhe i thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe thuaj elhamdulillah, pra te ishte subhanallah, dhe thuaj elhamdulillah, thotë 100 herë. Ashtë e barabartë si kur ti ke dhe 100 kuaj të mirë, të për luft, i ke pregatit ata me shatët e kallit që ka me frenat e gjitha dhe e ke dërzuar 100 luftetarve që luftet në rrugën Allah dhe Zëvajgjeni. Kështë përbim ka kjo fjallë, edhe si që dini, ndosha sot një kallit këmë kushtoj lirë të këne, po në atë kohë kallit ka pas zëvënsuar mjetët më të mirë, tanë. A i që përdoj për të përduft, është një lojë si tankë, një lojë si makinat e mira shpejtë që përdojnë në shtarakët që përdojnë për luft. Këtë që dresim ka pasi, këtë dresim. Të të është një lojë për ty, thot, si ku të marrësh, të pregatisësh, të blejsh 100 kuaj, për tu e të hamë të një la 100 herdit, dhe i qënë ato në rukë të Allah dhe zëvëqët që të luftojnë me ta, ato të cilët që kënë luftetarë. Dhe i thot, kebirillah, thu 100 herë Allahu Akbar. Se kjo thot, është për ty një lojë që kur të bleni 100 betnë, në arabisht e thonë, faktikisht dëves. Si kur të bleni 100 dëves. Edhe i ke therë, dhe ja ke shpërndar vafër për një të Allahëm dhe se o gjithë. Për këtë fjallë, vlera kësaj fjallë, kur të jetu 100 herë ditët. Dhe thot, thue thot, la ilaha illallah 100 herë ditët, kjo në bush hapsirë në dërmjet kokës edhe qëllit. A i thot, nuk përkytohet një se qa vlerë, thot, po gjitha këto, mbushin hapsirën dhe mjetë tokës edhe qëllit nëse vatë dhe mderë. A më rëdhezë, a mundë që t'i dhejmë të fjallë që janë shumë pakta për shpërdimin e kam shumë të matë të kallahu e së vëgjet? Ky hadith madhështor në të regon neve se Allahu i lërsua dhe i madhëruar atë që përmendin ata dhe i lutë në di, nuk ja hunë dherë, pavarësi sa e shë shpi, në krevat, apo i ullëm divan, apo ecën me makinë, dhe e përmenë Allahu në zëvëgjën me këtë fjallë të mdhaja, Allahu në zëvëgjën e shpërdar të me këtë shpërdim të mdhaja. Pra 100 herë të thua shëndit, laj, laj, subhanallah, është një lojë, qëfa ishte? Që shkëtosh 100 nga bitë e Ismailit. Kusë thot 100 herë, alhamdulillah, ishte e barabart me shfarë? 100 kuaj në rrugën Allahu. Kush thot një herë 100 herë, Allahu Akbar është para bak? Shumë mirë. Kush thot 100 herë la ilaha illallah? Bush hapësirë pra gjithë tonë, bush hapësirë të katë fjallë, ndërmjet qëllit edhe tokës pra hapësirën me se vatër. Nga mirësit e kësaj fjallë e flejtëm të nëruar, se këto janë falëse për mëkatët e vogla. A nuk jemi gjithë që bëjmë mëkatët për gojëj, shosim gjërat cilët janë haram. Qofë televizor para nesh dalin edhe femrat, si dhe djanë të më thanë të ndaluara, që musliman të shikoj, qofë e shpifet, edhe aja është basë ekran e televizionit, aja nuk pasiron në gjotë tjetë, vetëm se femrën, gruën e dikujt, motrën e dikujt, motrën për shëtë, dhe më thanë, vajzën e dikujt, edhe ti nga shpia jo dhe më thanë djekësh. Ne nuk do thot që muslimani pavarësisht apo ajo televizore dhe i kanë xhir media, edhe muslimani duhet të përqendrohet para televizorit të shikojë këto gjëra. Sa i kam bikqyre në Allah dhe kutë që tjetë, duhet të ketë parasysh bikqyre në Zotin në bitër. Edhe jo të alëshojnë vetë në ti, se to nuk më shikon t'i gush. Apo hamës në televizion, fundi jo nuk për shkët e këshpia sajtë në shikoj, asë nuk për shikoj rrugë. E thot, para televizorit në largoj, e mbaj kokën për balë. Një për shikoj rrugë e largoj kokën amës. Jo, muslimanit nuk lejot, asë fotografi shikoj me gjona haram, dhe asë televizor për shumë kërdajnë që janë gjona haram, me që sësot disa shumë nga këto janë dhe më thonë që na i prishën edhe një farë informacioni që do manjë. A nuk jemi në mëkatët shumë ta? Mirë po këto fjallë janë ato që i shkrinë ato, dhe i unë ato fjallë pra i fshinë. Pa dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith ka thonë që këto fjallë të mëdhaja, kush i përmen ato, ato i fshinë mëkatët e vogla. Pra i fshinë mëkatët e vogla edhe njëriu pastrohet nga këto mëkatët e vogla. Gjithashtu vëllezër të nderuar, kjo është mbjella e xhennetit. Në rast ju kujtohet juve Ibrahimi alayhisalatu wassalam kur e ka takuar pejgamberin alayhisalatu wassalam natën e Mi'rajit i ka thënë ja Muhammed, boju selam me ti tan. Po alayhisalam ja Ibrahim, se ne jemi me ti pejgamberin.
Bojë selam edhe ashtë nga e mira që një muslimani kërë thuat, bojë selam nga anaimet, këtë thua shua dhejtë selam, dhe thënë, edhe vitu që faqë Allah. Edhe thuja atyre, që fjale la ilaha illallah, ashtë bjevde e gjennetit, a i tërkot për gjennetit, si aja të më thonë ashtok e gjennetit dhe qëfar kanë ta, mirë për bjevde e gjennetit, është fjale la ilaha illallah. Dhe përmendja Allah, kur thotë fjale la ilaha illallah, është fjale pra mbjellje gjenetit. Lëzit e dëruar, gjitha këshu, tjo fjale, në ditë në gjukimin, do të angrejë robin, në një vend të lartë pa Allah dhe zëvëgjët. E Butarë ka të regon se ka nartë njëherë në shpinë ti tre persona, ka nartë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi ka qenë një varfër, nuk ka qenë si ne që jemi sot edhe kemi gjithë të gjora. Edhe kur kishte diçka, jo shpërndan të fukareve dhe nuk matë asjo për vete. E thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush për jush i merë këto tre persona dhe më thonë që ti respektoj, ti majë si miqë në shpinë ti. E Butarë ka thotë i marun ja Resulullah, i mora thotë arritën disa ti të shpinë në time. Pejgamberi sallallahu alaihi dërgoj një grup njëzish në një nga ekspeditat ti ushtarake, thotë njëri nga këtë doli me këtë grup njëzish, shkojnë, luftojnë dhe uvra. Në basë disa kohë, shkojnë pejgamberi sallallahu alaihi dërgoj një grup tjetër për njëzish, për ushtarë, për të më thonë për sahabëve, në një nga ekspeditat ushtarake, doli tjetër nga këto, uvra, thotë, edhe vdish. Në basë disa vitesh, i tretë i këtyre thot, vdishin asmundja në krevat. Allahu Azza wa Jall, një natë prej natësh më tregon mua ëndër të tre këto persona që kanë qenë në shtëpia ime. Dhe ai që kishte vdekur i pari, ishte para atyre shumë. E ai që kishte vdekur i dyti, ishte mbas atyre, mbas atij të parit, dhe ai që kishte vdekur i pari, pra që ishte pra i pari, ishte i fundit në rresht. Thot më ngeli diçka në zemër. Domethënë si është e mundur? Dhe shkova tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thash ja Rasulullah. Kam panë ndër ato tre personat, mirë pa ai që ftishin krevat, e kam parë që ishte para gjithë tjerëve, edhe në një far distancë. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Abu Bakr. A nuk mjafton atij që ai ka jetuar dhe Allahu Azza wa Jalla i ka mësuar që ai thot subhanallahu alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, dhe ta ngrej ata, ta ngrej për nga ngrada, edhe ku ka si ai i cili Allahu ja zgjat jetën dhe mundson atë që thot këto fjalë që të paraqitet para Allahut ditën e Kiametit me sa më shumë vepra dhe sa më shumë fjalë. Vëllezër të nderuar, këto katër fjalë janë fjalë të mbarë tek Allahu Azza wa Jalla. Mos harroni ta përmendni ato kudo që jeni. Në çfarë lloj pozite, qoftë në punë, në shtëpi, në rrugë, mos të bëhet ty von se çfarë thon ti apo thet me vetën. Ka kaluar. Jo, vëlla. Përmendni Zotin sa më shumë se ku do ta gjesh mirësinë tek Allahu Azza wa Jalla. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë vetëm për ty nga këto fjalë. Vetëm për ty nga këtë fjalë ka thënë. Keni me tani, hafi fetani ala lisan. Se kile tani fil mizan. Habi betani ndë Rahman. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi ladhim. Thotë i gamiri sallallahu alaihi sallam, një hadith që të transmetohet në Buhurera, që dy fjalë janë shumë të lehta në gjumë. Për të thënë, për të shqiptuar, shumë të lehta. Mi për thotë ata janë shumë të rëndë në mizan, të shore në Allahu, kur të vendosëm ditën e Kiametit. Kur ne të themi, a kemi, apo s'kemi, diçka nga vepra tona që të paraqitemi para Zotit. A të ditë o vëzë të ndëruar për të dalim ditë e gjykimit, do të logaritëm veprat. Edhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ditë kur të peshohen veprat dikush, do të ketë nevojë vetëm për një vepër, një të mirë. Një gjusleku që ka dhëmë, vetëm për këtë vepër do të ketë nevojë. Vetëm se ja ka dhëmë ujtin ti mund të merë në kushtetit sa se dhëmë. Me ja dhëmë nga ujti vetë, jo më që t'javë shpishë, që t'majë shë ujti javë shpishë. Që kushtetit sa se dhëmë. Po vetëm se ujti i ti e ka largë dhe ja fronë, kushtetit sa se dhëmë me. Thot me nga minë sërë dhe se dhëmë këtë personit, do të finë fushë në mahsherit, i duhet një vepër. Thot Allah ose që gjej një vepër, vetëm një të mungon.
do të futesh në xhennet. Thot për ta kërkoj që njerëzit e mi ma tafër. Edhe fillon edhe i kërkoj gjithë njerëzit e vetë që ka fushë në mahsherë. Shkon të i baba, orë baba të optim të dashë mund të një, ke bo për mu shdoj gjotë. Qas ke boti për mu? Në ke dhonë, qas në ke dhonë? Kam dash shkollë në ke dhonë, kam në ke ushqy, që i vogër dhe i moshë 25 vjeqë, në ke martu, në ke dhonë gjithë mirë, edhe ma mrabe jo kujtës gjithë mund për mu, ke dhe makin, ke bon, ke nërtu shpi, gjithë të mirë që në ke dhonë, a ma në bërë, kam në kojë vëtë për një sevabë, apo ma je, që të hynë që nëtë, o birë, thotë, sot nuk njofë, nuk njofë sot, thotë, se kam kamur si unë kam nevojë për atë sevabë, vetë për një sevabë, edhe ngellë parë në që nëtë, ku të ta që jonë, qipëshit, kërko shokë të tu që ke pasë, filloj të kërku, shko të këfëmit e një të gjohë. Gruja e një të gjohë. Nuk njefë me të botë. Njefë këtë botë që këtë interesët për bashkët. Në të botë së njefë njëri. Shokë të po ashtu, tafën të po ashtu. Thotë për i nga mejë sallallahu sallam, pes matorët, a i shumë sa shka për shkoj. Një se vatë, ta din dy janë punohë këtë se vatë. O flesë, nuk punohë atje. Atje po fëtishe, morën fundë, s'ka më se vatë. Vetëm në rast se ti ke dhënë diçka këtu në dynjë, që të bën dobi atje. Siç është për shembull ti shtyt libra, ke ndërtu xhamia, ke dhënë për shembull ju ke dhënë në pasuri kalamajve që ta mbajnë apo diçka tjetër të bën dobi atje pas vdekjes. Ama po vdiqë un mbyllën dëfteret e tuaja. Atëherë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, deni xhehenemi, që ka gjithë ato qiet ka vetëm një mirë, jo sa zemër mirë, sa i zemër kazën ka qenë këtu, por derisa ka fituar xhehenemin. Po thotë vetëm këtë mirë kam, merre po që shpëtosh ti se mos e bë dobi. Pra grumbullon disa më shumë të mira, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thash, thotë që tre dy fjalë janë shumë të lehta për gjuhën, por peshojnë shumë atë ditë kur e përmendën tani dhe janë shumë dashme tek Allahu mëshiruesi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allahumma qofna ta cilë të përmendën ata vazhdimisht dhe janë gjithmonë gjuhët e tyre të lagura me dhikrin e Allahut azza wa jall. Elusim Allahun që të na falë neve dhe juve dhe gjithë muslimanët. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.